Mirë se u kthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Ilir Butka është në studio. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Është pak të them që është e papranueshme që ti jam lutur 2 vjet dhe mbas lutjeve të vazhdueshme vjen sot në studio zoti Butka. Unë të pse... falenderoj, po ta dish është era parë që unë po vi pasi ka vikur nga qendra, domethënë është era parë që unë dal në televizion publik. Okej. Okay. Do ta filloj me një perceptim të madh popullor në Shqipëri. Ne ndjejmë si shikues që nuk ka film shqiptar të momentit i cili mund të qëndrojë mirë. Pse e kemi ne këtë ndjesi? Është natyrshme që kinematografia si çdo art në situata caktuara ndjek ecurinë në një vale. Domethënë kemi krijime që shoqëron njëri tjetrin deri në një fluks caktuar, pastaj bie kjo valë dhe për turin ngritur përsëri në një moment caktuar. Influencojnë një sër faktorësh. Kam shumë merak që pse s'ma thua siç ma ke thënë një herë kur kemi qëndruar bashkë kur të kam bërë të njëjtën pyetje se ka shumë vlerë. Ishte shumë e bukur. Pra, pse s'kemi filma ne? Pse s'kemi njerëz të famshëm ne? Po unë nuk e mbaj mend se si e ka përcaktuar atëherë, po besoj që kjo ecën krahas me gjithë zhvillimin e shoqërisë. Ah. Kam përdorur gjithmonë këtë shembull që shpesh njerëzit të cilët më kërkojnë pse kinematografia shqiptare nuk ka rezultate të dukshme të prekshme, unë i pyes kur kam parë për të fundit një film francez të mirë ose kur kam dëgjuar që një film francez ka fituar shumë çmime. Dhe ata më pyesin pse e krahason me Francë. Për një arsye fare të thjeshtë, sepse Franca është një nga vendet që i financon më shumë kinematografinë në rang europian. Pa diskutim është Franca, Gjermania dhe Italia më pas. Po Franca paguan për kinematografinë si qendër kombëtare kinematografisë franceze rreth 850 milion euro në vit. Domethënë është buxheti i qendrës kombëtare të kinematografisë për 850 vjet. Dhe rezultatet nuk duken, nuk preken. Ka sigurisht filma shumë të mirë francez, por nuk janë në atë nivel që një shqiptar do donte të kishte krahasuar me Shqipërinë, po flasim. Sepse ne duam patjetër fitojmë Oscarin, ne të jemi në qendër vëmendjes botës, kjo është e pamundur. Pra, ne sa do ta çosh financimin? Mos do të duhet të themi ne që edhe për kinematografinë, si edhe për shumë veprimtari të tjera të rëndësishme jetësore në këtë vend, kultura në veçanti, ne si shqiptar shohim gjithmonë si përfaqen e bujshme dhe jo ato farat që janë në frut që do duhet të pa diskutim. Përgjithsisht thelbi është i padukshëm. Gjithmonë sipërfaqja është ajo që shohim. Do të ne shohim lëkurën e frutit, duke shohim kur bërthapën. Po lini, bërthama ka... do një investim shumë të madhë, dhe më të në bërthama është ajo e cila mbillet, për kujdesemi, rritet dhe kryon... Edhe ti do të thuash që shteti, pra qeverisja e ti, duhet të kujdeset për bërthamën e kinematografisë me një lloj mungese egoizmi dhe cinizmi, pra thje me dashuri. Me dashuri. Nuk mjafton vetëm të investohet, duhet dhe shumë dashuri. Nuk mjafton që të financosh filmat, duhet që kur të shfaqet filmi në Shqipëri, premier, të shkojnë gjithë administrata të shikojë. Gjithë shteti shqiptar duhet të ngrihet në këmbë, jo të shikoj James Bondin. Se ne nuk kemi asnjë lloj lidhje, as kulturore, as në asnjë lloj të natyre nuk kemi me James Bondin. Pse e shohin nuk bën keq, por ata do presin kur të dalë James Bondi tjetër për ta festuar me veshjen e fashion që do kanë blerë, kupton? Do më rëndësishme është që ne të presim filmat tanë të shohim me dëshirë dhe me pasion. Sepse ne nuk i shohim dhe pastaj themi nuk kemi filma. Ne kemi filma shumë të mirë. Ata që kemi. Unë kam përshtypje që klasa drejtuese e rëndësishme qeveritare kanë shkuar dhe në premierat e filmave shqiptar. Domethënë filmi fundit i Herman Mamaqit ka pasur një sukses shumë të madh, kryeministri ishte atje. Në mos gaboj ai luajti edhe vetë në film, ndoshta. Shiko, për të folur pak për këtë dashurinë pa kushte, dua ta lidh pak në mënyrë të shëmtuar duhet thënë me lekun. Përpara se ti të ishe drejtori i qendrës, sa lek merte qendra kombëtare e kinematografisë nga shteti? 500.000 euro ishte buxheti. Në momentin që ti je larguar mbas 4 ose 5 vjetësh Ilir, sa kishte mbritur kjo shumë? 1.200.000 euro. Sa është sot? Duhet të jetë zbritur rreth 200.000 euro, 300.000 euro, besoj. Për efekt të Covidit e për efekt të arsyeve të ndryshme, ndërkohë që unë mendoj që duhet të ishte rritur.
duhet të ishte rritur pikërisht për këto arsye, për krizën që po kalojmë ne. Krizën si shqiptar. Si shqiptar dhe krizën si globale. Si globale. Domethënë ne jemi duke përjetuar si Europë, si botë një moment shumë të vështirë për industrinë e filmit. Dhe në të gjithë vendet ku sensibiliteti është aty ku duhet të ishte, shifrat janë kanë ardhur duke u rritur. Franca për shkak nga 150 e ka rritur akoma. Pavarësisht nga Covidi. Pavarësisht. Ishte shumë atëherë, e rriti akoma më shumë. Të gjithë vendet e kanë rritur. Por flas vetëm për vendet më dha që kanë potenciale ekonomike. Edhe vendet të vogla kanë kuptuar që industria do vdiste. Ishte një industri e cila u ballafaqua me mbylljen e kinemave. Domethënë mbyllet destinacioni final ku ti e çon filmin. Kështu që në këtë aspekt ishte domosdoshme një financim ekstra. Për të mbajtur gjallë. Unë nuk kam shumë informacion që ndodh tek qendra sot, duhet thënë. Por duhet të bëj një dy pyetje se njerëzit në Shqipëri që kanë ato probleme që kanë, ndoshta ju duket qendra si një institucion alien, i cili edhe sikur mos jetë fare, jeta mendojnë ata, ndoshta jeta në Shqipëri nuk do ndryshonte, po duket sikur qendra është e shkëputur, e vetmuar, si më thon, jo dashuri pa kushte, po qendra nuk merr vëmendjen e dur. Ke patur ti këtë ndjesi, o ke sot ti këtë ndjesi? Qendra kombëtare e kinematografisë është për mendimin tim, kam thënë disa herë, është një nga institucionet e rralla në këtë vend. Për mënyrën si është konceptuar. Është konceptuar në një periudhë kur në ishtë dashur këti vend, i kësa shqyqërie të mbyllë raportin e saj me kinostudën dhe të kryoj një formë të re të përfaqësimit të këtyre ekzigencave artistike dhe kinematografike. Dhe u morën shembujt më të mirë të shoqërive të tjera, Francës, Gjermanisë, Italisë, dhe u ndërtua pikërisht qendra kombëtare e kinematografisë, që është gati një kopje e CSI-së franceze. Dhe funksionon në mënyrë brillante nëse do kishte pikërisht një financim të denjë dhe një përkujdesje, sepse e meriton të ketë një përkujdesje e cila do ta shpërblente këtë përkujdesje dhe këtë financim shumë fish nëse ne do kishim siguruar atë lloj trendi pozitiv që nisëm ta bënim dikur. Do të bëj një pyetje jo precize. Nuk e di sa e vërtetë është, por qendra kombëtare e kinematografisë, që ato lek do të duhet i kishte shumë, pa ato që ka, do të duhet i përdorte për projektet e veta, mund të jetë detyruar për njërësu e qëfar do që një pjesë të atyre lekve të japi për projektet e tjera, ndoshta dhe private, në parim. Ty të duket kjo një gjë e drejt? Fondet janë të destinuara për projektet. Dhe çdo devijim i këtyre fondeve do të ishte një gjë e parashtyshme, do të thotë. Ne kemi shumë pak mundësi për të mbushur këto lloj projektesh që kemi. Dhe këto projekte që kemi nga natyre janë projekte që në ne hapin mundësin të thithin fondet të tjera, balkanike dhe europiane. Pra, çdo euro e hedhur në projekte tona konvertohet automatikisht në 5 euro, minimalisht në 5 euro fondet të tjera ndërkombëtare. Pra, ne fitojmë duke investuar të kinematografia. Dume, ne jemi antarë të euroimajit dhe ne kemi obligacion tashmë që gjithë projektet tona të filmit gjatë ti paraqesim atje. Dhe atje shkohet vetëm nëse ke siguruar bashkëprodhimin. Do të thënë, ti më thua mua që Shqipëria, ndryshe nga perceptimi popullor, ka një kinematografi e cila në një kuptim gjallëron. Pra ka dhe emra, dhe këtu nuk është fjala për regjisorët më të famshëm, të cilët praktikisht jetojnë jashtë vendit dhe marrin vëmendje që marrin në një mënyrë të caktuar. Po, megjithatë, dua të qëndroj me një lloj, dua të qëndroj edhe një herë dhe të them që ky perceptim që ne kemi se filmi shqiptar ose e portretizon shqiptarin si një trafikant, ai mund të jetë ndoshta si një njerëz i shëmtuar dhe antipatik, si një njerëz që nuk e do vendin e vet, si vetëm me një lloj problematike të përkeqësuar artificialisht për të qenë interesant në sensin analitik. Ka pas dhe raste të tilla, por nuk janë gjithë filma tanë kështu. Okay. Ka domthonë një larmi zgjedhësh temash edhe për shembull, cili është regjisori shqiptar që ty të pëlqen më shumë, regjisori i momentit? Po ta thosha këtë do t'i bia në hak pikërisht optimizmit të dikujt tjetër, e kupton, unë nuk dua që të është i mjaftueshëm optimizmi për të emërtuar optimizmi në kushtet e mungesës financiare është kontribut fantastik, e kupton. Ne duhet t'i mbushim këta njerëz si punojnë me një vetmojim të vërtetë, domthonë ata kanë humbur kontaktin me jetën reale. Ta dedikohen një jetë virtuale
e cila ekziston në mendjen e tyre, e kupton? Dhe ne duhet përpiqemi të kujdesemi për ata. Sa ata nuk kanë gjendje nganjëherë të kujdesen për veten e tyre. Ky është halli. Do artisti është I privuar nga aftësia për t'u vetmbrojtur. Prandaj shoqëria kontribon dhe përpiqet ta mbrojë sepse është I pambrojtur ndaj asgjë tjetër. Ai është I destinuar të krijojë. A është e bleshme ajo që krijon? Është për t'u parë. Por kshu kanë krijuar gjenitë mëdhenj dhe artistët mëdhenj me këtë lloj mendësie, me këtë lloj indiferencë ndoshta nga shoqëria, ata kanë mundur të tregojnë shoqërisë si shikon ne jemi në gjendje të ta afrojmë diçka që askush nga ju se priste, si mund ta afrojmë. Felini ishte një nga këta për shembull. Dëgjoj Butka. Ti je absolutisht njeriu më I ndershëm që kam njohur në jetë. Mirë po, njerëzit e ndershëm janë nuk janë në modë. Dhe për shembull, unë të kisha vënë ty drejtor të qendrës kinematografike kombëtare në mënyrë të përjetshme, derisa ti ishe bërë 94 vjeç. Mirë po, ndërkohë jeta është ajo që është. Ti mendon që si më thon, si është kjo betejë tek ty, kjo histori, kjo çfarë të bën ty të qendrosh kaq fort për të dhënë dashuri pa kushte, për të mos marrë mbrapsht asgjë. Ti jesh I ndershëm nuk mjafton për të qenë në krye të një institucioni. Besoj unë. Duhet të kesh pasionin, duhet të kesh aftësinë, duhet të kesh edhe merita të cilat të mbajnë atë post, e kupton? Kam njohur një personazh që kushdo në botën e filmit sot në Europë një është Katrel Çori, kryetari I qendrës izraelite të filmit. Ai kishte mbaruar shkollën në Amerikë si student I Altmanit. Dhe kur u kthye realizoi një film I cili pati suksesin më të madh të kohërave që kishte patur një film izraelit. Pra kishte një të ardhmë fantastike si regjisor. Papritur ai vendosi të kontribonte si drejtues I këtij institucioni dhe karriera e tij artistike mori fund. Dhe unë pyeta një ditë se kemi idhull, domethënë për çdo që një ka idhull atë person. Ne jemi dishepujt e tij që vërtitemi, dëgjojmë lartë e poshtë, çfarë na sugjeron dhe ato gjëra mi përpjekur të implementojnë punën tonë. Pyeta, Katril, kush është arsyeja që ti u largove nga kinematografia, domethënë nga të qenurit regjisor? Tha, ti jesh regjisor, duhet të jesh 365 ditë në vit, I fokusuar te projekti jot, te filmi jot. Dhe pas të projekti vjen një projekt tjetër. Dhe ti nuk mendon për asgjë tjetër. Unë ta zbulova që isha një njeri multilayer. Duhet të angazhohesha me 100 gjëra ndërkohë, mund të bëja një gjë, më duket reduktive, shumë e pakët e vogël, të bëja një gjë në jetën time për një vit, dy vjet. Kështu që mendova që kjo ishte forma ime më e mirë dhe unë merrem me shumë projekte njëkohësisht, projektet e tjerëve, pavarësisht se janë të mia, po ndihemi realizuar njësoj. Domthonë, unë zbulova realisht me atë përgjigje, zbulova arsyet pse unë doja atë fund, e kupton? Mirë po të kemi parasysh që kjo punë nuk mund të jetë e përjetshme. Domethënë, nuk mund të ushqemi iluzione të tilla sepse na pëlqen ta bëjmë punën dhe do ta bëjmë. Jo, nuk ka sens. Domethënë, ajo është një punë që të gryen të energjitë. Domethënë, në sensin që ti do të investoheshe nga 24 orë 48 orë në ditë. Domethënë, nuk e dija nga I nxirja kohën edhe minutat edhe orët në jetën time kur isha impenjuar aty, kështu që është një konsum shumë I madh. Duke bërë që të reduktoheshin shumë kontributet tek vetja jote, te personi, te familja, te domethënë është gryese në një farë mënyrë. Okay. Ajo lloj angazhimi, kështu që duhet patjetër të kishte një fund. Ndërkohë ti ke themeluar tani një aktivitet shumë të rëndësishëm promovues ballkanik që është Balkan Film Market. Pra tregu I filmit ballkanik. I cili si një e tërë pra një Open Balkans I kinematografisë, le të themi. Por ti ke vënë re një fenomen shumë të çuditshëm për mos funksionimin, por me vështirësisht funksionimin e tij për një shkak po totalisht visceral të brendshëm, I cili është dyshimi, më shpjego. Të ndërtosh një market me faktor, me partner ballkanik është më e vështirë se sa të ndërtosh një market me partner të tjerë ndërkombëtar. Sepse interferojnë formime, bindje, dyshime, ego të ndryshme dhe me thënë drejtën
është ndërtuar Balkan Film Market pikërisht mbi këtë lloj rezistence fillestare. Është një rezistencë e cila nuk ishte vetëm ndaj një projekti shqiptar, ishte edhe një projekt I ngjashëm serb, I cili u pezullua, domthonë u refuzua nga grupimi I gjithë kryetarëve të qendrave. Pse ndodh kjo? Sepse ekzistojnë praktikisht në treg, ekzistojnë të formuara disa market të cilët në një farë mënyrë ushtrojnë edhe trysni psiqike tek kryetarët e qendrave. Domethënë ata që janë më pak kreativ, më pak kërkues, më të përshtatur me situatën, përpiqen të mos krijojnë realitete të reja. Domethënë përpiqen të respektojnë realitetin siç e kanë gjetur ashtu duan ta lënë. Kemi marketin e Sarajevës, Sinelinkun, supermarket, shumë I mirë. Niveli lart, investim kolosal I shtetit bosnjak. Domethën flitet për miliona euro, I cili has të njëjtin. Jo, ai ka krijuar tashmë. Fal këtij investimi të madh, ka krijuar simbiozën e imponimit tek faktorët. Dhe marrit mirë qen. Dhe pyesim pse duam të krijojmë një tjetër. Po ka dhe edhe Greqia. Ka dhe Greqia të vetin, Selaniku, ka një market Agora. Domethën edhe ata pyesim pse duhet të krijojmë një tjetër. Po kështu e ka dhe Bulgaria, Sofia Meeting. Pse duhet të krijojmë tjetër? Të gjithë pyesim pse duhet të krijojmë tjetër. Sepse sa më shumë të krijohen, i them unë, kështu I kam thënë në fillim. Aq më shumë kinastët tanë do gjenë dyert të tjera për trokitur kur dera e këtyre barkëve do të jetë e mbyllur. Ne do përpiqemi të krijojmë sa më shumë dyert. Ne përpiqemi të krijojmë realitete të reja dhe jo të respektojmë prirje të forcës pikërisht ato ekzistuese. Por në ndryshim nga ato, ne jemi përpjekur të gjejmë çfarë ka të ndryshme kjo gjë. Kjo është e hapur në një formë krejt të ndryshme ndaj të tjerave, ndaj Italisë, ndaj Francës. Dhe me që jemi tek Italia, duhet të qëndroj pak tek Italia. Italia ndaj teje, jo për faktin që ti ke qenë emigrant atje, e një vendin, e një gjuhën, e një atmosferë, një kinematografin shkëlqyer. Po Italia aty të ka dhënë ndoshta më të lartin vlerësim që presidenti I Republikës I ka dhënë një njeriu në Shqipëri. Jo, janë disa njerëz që kanë marrë. Okej, okay, janë disa njerëz, por nga pikpamja e një njeriu të kulturës, padyshim që ata të kanë zgjedhur ty. Ndërkohë, Italia ka një veprimtari shumë interesante që është Apulia Film Commission, komisioni i filmit Puljez, i cili jo vetëm që ka krijuar një marrëdhënie shumë të posaçme me ty. Me gjithë Shqipërinë. Ata e duan Shqipërinë na përshinder. Por mbi të gjithën me Shqipërinë të krijohet një përshtypje sikur Italia dallushëm vazhdon që ta trajtoj Shqipërinë si një interlokutor pak më I zgjedhur se të tjerët, apo ky është një në raport me kinematografin po flas. Apo ky është një përcaktim që okay. Të them pa frikë. Kur zëvendës ministria e kulturës italiane u përball me kërkesën e palës e një shteti, zot ta përmend, shteti kryetarës qendër si një shteti ballkanik për të ndërtuar një Balkan Film Market si ai I Shqipërisë. Edhe tha, po, mund të flisni me Ilirin. Tha, jo, nuk më kuptove, dua ta bëj si ai, po dua ta jetë ndryshe. Ja, tha, Shqipëria, duhet kaloni nga Shqipëria. Po, sepse ne kishim vendosur, tha, që të gjithë iniciativat që do të kishin këtë lloj karakteri, do kalojnë tashmë në përmjet Shqipërisë. Pra të lloj lidhje që ka shpirtërore, historike, politike Shqipëria me Italinë, por edhe për një arsye të tjerë, sepse Shqipëria ndoshta ishte vendi I vetëm komunist që nuk bënte pjesë tek grupimi I vendeve eks Jugosllavia të Jugosllavisë, kështu që sillte një risi tjetër. Domethënë plus që ne kemi patur ndryshe nga gjithë vendet ballkanike një rekord produksioni kinematografik me Italinë të pa kanalizuar në raportet në kanalet diplomatike ose politike ose institucionale. Domethënë thjesht individ regjisor, producent italian dhe shqiptar kanë arritur rekorde për sa I përket prodhimit të përbashkët. Kështu që
ishte natyrshëm. Më lutu të kuptoj diçka për ty personalisht, në emër të publikut natyrisht, sepse ne marrim e para unë zgjedh me shumë kujdes. Por ne marrim edhe ngacmime dashamirëse nga poshtë, pra nga njerëzit e zakonshëm që kanë një kureshti të bukur, një quest, dhe që duan të njohin njerëzit e artikuluar të këtij vendi, të cilët ashtu si edhe ty, zoti Butka, janë diku jo shumë in vista, vetëm se kanë një natyrë introverte, pra janë çik të janë një çik të, si më thënë, nuk janë si ne që edhe si unë Muçnano që është shumë të tjerë që dalin nëpër televizor. Shiko, ti ke qenë ose themelues fillestar ose bashkë themelues në disa aktivit, në disa iniciativa shumë të rëndësishme të botës audiovizuale në Shqipëri. Pra, në këtë televizioni o studio Gjeli fillimisht, që pastaj ai u ndryshoi u bë i madh kështu me radhë. Fasada që ka qenë një nga kompanitë e para, në mos gaboj. E para pas Gjelit, domethënë ishte e para. Ti ke qenë iniciatori i Tirana Film festival i cili ka qenë i jashtëzakonshëm dhe në momentin që ai mbriti një fizionomi të rëndësishme të plot, ti u zgjodhe drejtori qendrës dhe praktikisht ja vale dikujt tjetër. Dhurat, duhet të thënë, jashtëzakonisht zemërgjerë. Ke qelluar një butk kaq altruist në çkuptimin, si mund ta bëj një njerëz që të iniciojë, të fermentojë pa kërkuar mbrapsht diçka. Kjo nuk është normale. Po unë besoj që s'ka fund të krijosh, domethënë, të mjafton të kesh ide dhe mund të krijosh gjëra, edhe gjëra për të krijuar në një terren si Shqipëria janë pa fund. Ne binim në një pas emigracionit në një Shqipëri e cila ishte kaq boshe dhe kaq e hapur ndaj ofertave të tilla, mundësive të tilla, saqë duheshe shumë pak për ta marrë një iniciativë për të realizuar. Për shembull, mjafton të përmendim ato vitet e Fasadës, përveç festivalit u ndërtua edhe Albanian Film Commission, që po ta shohësh me data, është një 6 vjet përpara Apulia Film Commission e krijuar. Është shumë vite përpara. Rastësisht ne u prezantuam në festivalin e Cannes me një oportunitet që jepi një hapësirë në dispozicion për Film Commission se donin të lançonin në ombrellën e EFP-s, European Film Promotion, dhe organizuam aty një stand bashkë me disa Film Commission të tjerë, në cilët u partnerizuam më vonë dhe i dham jetë Film Commission. Por ishte një iniciativë që ishte e letë të hape, si gjithë iniciativat që janë të letë të hapen, por që të shkojnë në destinacion kanë vështirësi pastaj. Dhe ne buajmë pikërisht nga kjo. Do të lançojmë ide nga vazhdimësia, nga qëndrueshmëria. Qëndrueshmëria, sostenibiliteti. E këtë sostenibilitet, përgjithsisht gjithë vendet e zhvilluara kur e shikojnë strategjikisht të arsyeshme, e kompensojnë financiarisht, sepse është vështirë që diçka të bëhet sostenibël realisht në Shqipëri, në kinematografi, kur në vende shumë të zhvilluara nuk është akoma. Shiko, ti ke marrë pjesë në shumë juri të rëndësishme, festivalesh të rëndësishme. Do të bëj një pyetje si vlerësues. Jo më tani si një njeri i qendrës, pra i filmit, organizues, si menaxher, jo. Pse kinematografia kosovare është më e freskët, më ndryshe, është më e bukur, është më e qëndësishme, është më e suksesshme, është më e mirë se e jona? Dhe mos më thuaj që perceptimi im është i gabuar dhe i bazuar mbi pamundësinë për të ditur holësira. Është e mrekullueshme. Nuk është vetë vaqe, është shumë e mirë, pa diskutim. Edhe na bën entuziast sepse tregojmë që është e prekshme, mundësia është aty. Domethënë gjithsesa ata e bëjnë, mund ta bëjmë edhe ne. Lumturohem për një arsye, për faktin që jo vetëm ata njerëz që ne njohim, i kemi miqe, i kemi shok, dhe janë patjetër burim frymëzimi për ne, por të gjithë projektet kosovare, gjithë filmat e mirë kosovare, kanë producent edhe shqiptarë, dhe më thërë janë bërë në bashkëpunim me Shqipërinë, dhe më thërë jemi bashkë, dhe më thërë, çdo sukses i tyre është dhe joni, dhe çdo sukses i joni në fakt ka qenë dhe sukses i tyre, sepse ne filmat më të mirë ne i bëjmë bashkë. Kjo është një vërtetë që pak e dinë. Ne nuk ju ndajmë dot, ne nuk ju shajmë dot, juve të lavdërojmë vetëm ata. Absolutisht, ne jemi bashkë, dhe pikërisht
ideja për Balkan Film Market dhe ide të tjera që qarkullojnë. Drejt kësaj shkojnë, domethënë, që filmat mos jenë më të ndarë gjeografikisht, politikisht. Filmat të jenë të përbashkët, ku secili jep një kontribut, domethënë. E kemi më të lehtë të ndajmë ne barkën ballkanike me njëri tjetrin dhe të shkojmë në drejtim në porte të rëndësishme europiane pikërisht së bashku sesa të shkojmë të izoluar me komunitete vogla e të mirëruara. Do të ishte e pamundur duke marrë në konsideratë jo vetëm financimet qesharake që kemi në dispozicion, sepse qesharake janë, domethënë Kosova dhe Shqipëria kanë financime qesharake, domethënë buxhetet për të bërë kinematografi, nuk po themi të bërë film, të bëjnë kinematografi, të ndërtoj politikat, strategji të vërteta, janë të ekuivalente me buxhetin e një filmi low budget europian. Domethënë një filmi. Ne ndërtojmë strategji, politika, financojmë të rinj, projekte, workshope. Është shumë kjo që bëhet. Dhe është për të duar trokitë, për t'i falendëruar këta njerëz, e kupton? Dhe e mirëpres dhe e kam vërtet jam gëzuar shumë kur qeveria e Kosovës e nxitur nga rezultatet fantastike që kemi pasur, që ka pasur Kosova në festivalin e Cannes në vitin e fundit, mori iniciativën që ta rrisë buxhetin. Domethënë është një gest, një reagim minimal që duhet patjetër ta ketë qeveria, e kupton? Domun kur shef një sukses, është si ta ketë këtë sukses futbolli, nuk do pasqyrohej tek financimi sigurisht. Por futbolli është më popullor, ka më shumë reagim. Ti je piktor, ke bërë ekspozita, ke bërë piktura, bën vazhdimisht, si më thënë, je shumë i përkushtuar në raport me këtë zeja pasionante për të vërtetës. Por ajo që më ka bërë përshtypje tek ty nuk është kjo. Për këtë mjafton të shohësh intensitetin e ngjyrës pikturës dhe elementet e tjera për cilat unë nuk jam specialist dhe bile për fat keq nuk dëshirën e kam të madhe, por nuk di të kuptoj. Por ajo që më ka përshtypje tek ty Liri është sensi i jo vetëm i të qenit dishepuj i emrave të rëndësishëm, por edhe i krijimit të dishepujve tek emrat e rinj që të rrethojnë në vazhdimisht. Ti vazhdon të japësh mësim dhe kam një përshtypje që studentët duhet të çuditen me atë pasionin pothuaj covidian, pra virusal, që ti ke për të shkundur dhe për ta pasionuar gjithë njerëzit që të vinë përballë. Nuk e di, në Mosgaboj keni bërë një, nuk e di si e quani tek baleti këtë që një lloj ishte vitamina, si një eksperimental, si një eksperiment interesant. Ajo aty. Por ata që vinë kanë shkëndinë sy? Apo ju është shuar shkëndia? Ne nuk kemi startuar akoma, flitet për një platformë e cila ka synimin që të grumbulloj të një farë mënyrë të ndihmoj në procesin e punës së tyre gjithë industrinë kreative, që nga start-upet deri te financimet, deri te konsulencat. Dhe jemi në një fazë fillestare, me thënë drejtën, por qëllimi është ky, që do të thënë të krijohet një platformë e cila ti nxjerr ata nga izolimi. Domethënë përgjithsisht kreativiteti, industria kreative në Shqipëri është e përbërë nga individ, të cilët ndihen ishullor, shpeshherë të abandonuar në këtë mungesë financimesh. Ne të përpiqemi të krijojmë të paktën një klim bashkëpunimi dhe raportimi të vazhdueshëm me njëri tjetrin, ku të paktën individi të ndihet mirë. Domethënë përpiqemi që sigurisht sinergjinë tonë ta përcjellim nga njëri te tjetri dhe të kombinojmë midis nesh forma bashkëpunimit të cilat mund të kenë një rezultat konkret pa diskutim. Shikoj, ne kemi mbritur pyetjen e fundit. Sepse bile ju them kolegëve ftojeni këtë njerëz, detyroheni të vinë në studiot televizive të tregojë, të flasë, sepse e pat, jo vetëm elokuencën në mendim, por edhe qeltësinë e madhe që disponon. Po, shikoj, duhet të bëj një pyetje historike. Unë nuk di të them për Krastat, shkoj deri ke Stërgjyshi, po s'ka në një informacion të jashtë zakonshëm aty. Po Butka është familje madhe e Kolonjës. Edhe kanë qënë dy personalitete herët, të cilët kanë marë vendime të kundërta. Brënda familjes, dhe më dhe njënë, dy grupime që njëra u bë pro, tjetra u bë kundër. Si e lexoni ju që o ti personalisht për të kuptuar qëfar kam bizotruar në shpirtin atyre Butkave të quditëshëm, të cilët nga një krahin e caktuar, do më thënë ata,
nuk shkuan në të njëjtën rrjedh liri, po ata morën dy drejtime të kundërta, të cilat përplaseshin në një moment caktuar në jetë. Pavarësisht se kanë qenë të kundërt në zgjedhjet e tyre politike, kishin një gjë të përbashkët. Nuk qëndronin dot indiferent. Pra merrnin pjesë. Merrnin pjesë, si pjesë. Pjesëmarrës aktiv, deri në vdekje. Do të thotë, njerëz që e kërkonin me insistim dhënien e kontributit të tyre, dhe konsiderojnë kaq të rëndësishme sa që edhe mund të vdisnin, po duhet ta jepnin këtë kontribut. Dhe në një farë mënyrë kjo është pozitive, absolutisht. Pastaj, qasja politike bën që, dhe më thënë, vetë politika në kupton që nuk janë të pranushme solucionit që dikush ofron, dhe ti pretendon të ofrosh solucionit më të mirë. Dhe kjo është i përplasje e cila ka bazën të formimi jotë, të e kaluara jotë, të karakteri jotë, dhe më bërë një grupim të dënësh. Në thelbë, ishin patriotike, ishin këndvështrime të ndryshme për Shqipërinë, për të ardhmen e Shqipërisë, të cilat me ndryshimin e që sollën politika. Dhe ty të ka rezultuar që ajo që ekzistonte midis këtyre njerëzve të ndryshëm, të cilët ishin të një familje, dy Butka, njëri me njërën anë, tjetëri me njërën, pra njëri me komunistët, tjetëri me ballistët. Këta dy njerëz nuk patën një hidhësi të pak këthyshme me njëri tjetërin, se përta qa ishte interesante aty? Nuk u përplasën kur fizikisht, por vetë qëndrimin në dy kampe, ishte përmendimin tim gabimi që bënë ndaj njëri tjetërin, dhe më tënë, sepse ishin dy kampe që nuk mund pajtoshin kur, ishin dy kampe shumë largë njëri tjetërin, dhe më tënë, hypër në për anije që shkonë në ndërtime këtë ndryshme, dhe kjo i bëri që të kishin ato pasoja që patën. Patën pasoja në dy rastet. Dhe më nuk shpëtuan pa pasoja, asë njëre dhe tjetëri. Politika nuk ditë falja dhe nuk ditë të mirë kuptoj. Politika është glabëruse. Nuk kam një konsiderat për politikën përgjisi. Nuk që ditë. Unë të... Këto janë disa lloj bisedash në televizion, të cilat mund të zgjasin gjatë. Halli ynë është që na qëllojnë njerëz të tërhequr dhe që kanë qef të mbajnë mendimet e tyre me veten e tyre. Jo, është frika se mos bëhemi të bezdisshëm për tjerë. A jam i bindur, këtë e ke thënë gjithmonë, përgjigjja është jo, kështu që të lutem shumë herët e tjera mos të mbyll në guackën e Butkave. Kështu duhet thënë. Faleminderit me gjithë zemër, është shumë kënaqësi e madhe për mua. Dashur televizionistë, naturisht, në televizion nuk të qëllon shpesh që të marrësh në intervist miqë për shumë, që me Ilirin e minjohë që kur kemi qënë 6 vjeqë. Dhe unë di edhe 95% të tjera elementet jetës ti, të cilat janë njerëzë kështë interesatë dhe pësë janë për televizion. Kështë që unë jam pak me favorizuar se ju. Po unë jam i bindur që kjo që folëm sot për kinematografin dhe jo vetëm, ka një loj interesi dhe do të duhet të tregonte që kinematografin duhet të duash sepse ajo është një përfaqësim i jashtëzakonshëm i elementeve kombëtare më të rëndësishme. Po duhet duash edhe një çik Shqipërinë mbase. Edhe në përgjithësi duhet të duash. Disa njerëz këtë e kanë të pamundur. Ne do të takohemi sërish të martën që vjen, deri atëherë. Paçi një javë të mbarë.